Rezultati i referendumit të së dilës në Moldavi për ndryshimin e kushtetutës dhe antarësimin e mundshëm në Bashkimin Evropian është shumë i ngushtë. Me gati të gjitha votat e numëruara, të dhënat paraprake zyrtare tregojnë se 50.08% e moldavëve votuan pro rrugës drejt Bashkimit Evropian dhe 49.92% e tyre kundër. Edhe nëse rezultati mbetet i pandryshuar, ai është larg nga angazhimi drejt integrimit në BE, që presidenti Maja Sandu ndoqi gjatë 4 viteve në krye të Ish Republikës së Vogël Sovjetike, që është mes BE-s dhe Rusisë. Presidenti tha se rezultati i ngushtë ishte produkt i ndërhyrjes së huaj, duke akuzuar se Rusia pagoi qytetarët për t'u orientuar votën, akuzat të cilat Moska i mohon. Sandu u shpreh se qeveria kishte prova të qarta se ishin bler 300.000 vota. Ajo tha se zgjedhjet ishin në një sulm të paprecedent nga grupet kriminale, që tentuan të blinin qindra mijëra vota në përpjekje për të minuar procesin demokratik. Përveç referendumit për ndryshimin e kushtetutës, moldavët votuan të dielën edhe në zgjedhjet presidenciale. Sandu, që garoi për një mandat të dytë, nuk arriti të merrte 50% të votave të nevojshme për të shmangur raundin e balotazhit. Ajo kryeson me rreth 42% të votave, edhe në raundin e dytë më 3 nëntor do të përballet me socialistin prorus Aleksandr Stojanoglo, që mori rreth 27% të votave. Nëse kandidatët e tjerë mbështesin Stojanoglon përpara raundit të dytë, Sandu mund të mos rizgjidhet presidente. Votimet e së dielës ishin test kyç për Moldavinë, e cila përballet me një zgjedhje mes vazhdimit të rrugës drejt Bashkimit Evropian dhe mbajtjes së lidhjeve të ngushta me Rusinë. Moldavia është aktualisht në bisedime për të bërë antare e Bllokut Evropian.